Kryeministri Edi Rama ka shprehur gatishmërinë për të plotësuar kërkesat e studentëve me përgjysmimin e tarifave apo heqjen e tyre për një kategori të caktuar dhe thotë se protesta po përpiqet të kapet nga opozita apo aktorë të tjerë, por studentët refuzojnë ofertën e tij për dialog. Prokuroria e Tiranës regjistron procedimin penal për skandalin me tenderin e lotit të parë të Unazës së Madhe. Hetimet nxjerrin në dritë të tjerë emra që dyshohet se janë përfshirë në falsifikimin e dokumentacionit të tenderit. Prokuroria e Katanias kërkon 18 vjet burg për Mojsia Biljan, kreun e grupit të narkotrafikantëve shqiptar që furnizonte me kanabis disa klane mafioze në Itali. Për financierin e grupit, Nezar Seitajn kërkohet dënimi me 6 vjet. Sindikata e policisë del kundër propozimit të ministrit të Brendshëm për futjen e ushtarakëve në radhët e policisë. Ajo thotë se nisma e Leshajt është në shkelje të ligjit të gradave dhe mund të dëmtojë hierarkinë e krijuar në vite në polici. Presidenti francez Macron shpall sonte në orën 20 propozimet ndaj Elek Verdhëve me qëllim që ata t'u japin fund protestave të dhunshme. Dëmi shkaktuar nga këto protesta llogaritet si katastrofik dhe me ndikim afatgjat negativ në ekonomi. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në lajmet orës 19:30 këtu në Klan. Do të jemi së bashku për zhvillimet kryesore. Kryeministri Edi Rama ka shprehur sot gatishmërinë për të plotësuar të gjitha kërkesat e studentëve, por vetëm nëse ata do të pranojnë që të ulen dhe të dialogojnë. Ai shpreu vullnetin për përgjysmimin e tarifave apo heqjen e tyre për një kategori të caktuar të studentëve, ndërsa tha se protesta po përpiqet që të kapet nga ana e opozitës apo nga ana e aktorëve të tjerë. Studentët nuk pranuan të uleshin në dialog pas ftesës që kryeministri ju drejtoi një ditë më parë, por për 110 minuta Edi Rama ju ktheu përgjigje dhe shpreu gatishmërinë për plotësimin e të gjitha kërkesave të tyre, madje duke premtuar më shumë se sa përmban lista e tyre kërkesave. Rama thotë se gjithçka mund të realizohet vetëm nëse ata pranojnë të ulen për të dialoguar për çdo njërin prej këtyre kërkesave. Kjo nuk është një betejë midis studentëve dhe qeverisë. Le ta bëjmë së bashku si njerëz real, jo si profile falso në Facebook. Po unë e di që se bëjtë të vetë. Ju jeni aleat të mi, ju nuk jeni aleat të Lulit, ju nuk jeni aleat të Monikës, ju nuk jeni aleat të komshinve. Dhe unë duhet luftoj bashkë me ju, jo për të bërë këto që kërkoni ju, po për të bërë shumë më tepër se kaq. Studentët kërkojnë përgjysmimin e tarifës së universiteteve, por Rama, edhe pse nënvizon se ajo nuk përcaktohet nga qeveria, propozon ulje edhe më të lartë se 50%. Dhe heqjen e saj për kategoritë të caktuara studentësh. Pse t'ja ulim në tarifën 50% studentëve që janë me 9 dhe 10? Ja heqim fare. Ja paguajmë ne të gjitha. Po pse mos ja heqim fare tarifën atyre që vinë nga familje me ndihmë ekonomike? 50% për gjithë çdo më thonë. Do të thonë që njësoj të gjithë, edhe ata që janë atyre që u bie bretku natë e ditë mbi libra, edhe atyre që rrinë për kafene. Po si ta zgjidhim këtë? Me televizor? Kryeministri bën përgjegjës rektorët për VKM-n që nxiti protestën. Nuk ja u kishin borxh të gjë. Nëse Lindita Nikolla, VKM-n e sjell në qeveri, të konsultuar dhe të kërkuar nga gjithë ju, dhe ju nuk informoni studentët. Dhe kur vjen puna që studentët ja kërkojnë qeverisë, nuk keni as burrin dilni dhe t'ju thoni që këtë e kemi vënë ne. Është i gatshëm të heqë përfaqësuesit e qeverisë nga bordet e universiteteve, pavarësisht se ligji e parashikon. Po nuk bëj asnjë lëvizje unë, po nuk e do të flisni. Ju jep përgjigje për vettingun e pedagogëve, por dhe alternativa të tjera nëse zgjidhja që ofron nuk ju pëlqen. Jemi më të fortë po të vinte unë, ta luftojmë bashkat pedagogët. Dhe nuk ju hyn juve gjëm këmbë. Ose shkoni bëni me Lulin, se Luli bën vettigjet. Edhe për punësimin e studentëve thotë se ka gati zgjidhjen. Nuk e kam dëgjuar atë kërkesë, nuk i ka shkuar mendja Monikës t'ia u shkruaj. Doni Aleancë, apo Dorinet. 1000 vende pune. Administrat të studentëve që meritojnë. Projekti konvikteve mohon se është thjesht 3D. Se dikush thotë kemi vjedhë sytë që të pëllcasin. Kemi vjedhë. Kampusi universitar, një kërkesë e paparashtruar nga studentët, është një tjetër çështje për të cilën Rama thotë se ka gati projektin. Kemi vënë vi, Bashkia e Tiranës ka kohë që ka filluar punën për të liruar sheshin. Te sheshi donë ju, po sheshet janë toke zanun, ej. Jo pak herë lë të kuptohet se protesta po përpiqet kapet,
jo vetëm nga opozita, por dhe aktorë të tjerë që kryeministri ju referohet me emrin komshint. Po ndetet dhe shumë aty. Jo mori ku qetra, e futin qizme. Kur njësi protest transgender me 2 fytyra. Natën i PD-s, ditën jo politik. Natën i LSI-s, ditën jo politik. Natën ke komshit, ditën në qendër të Tiranës. Rama përsëris se autonomia e universiteteve e pengon qeverinë të ndërhyjë, por studentëve ju kërkon që të gjithë bashkë ta kthejnë këtë protestë në një moment për ndryshuar cilësinë e universiteteve. Sa i takon dialogut, ai ju lë dorë të lirë studentët të zgjedhin për përfaqësimin, formatin apo vendin ku do të zhvillohet. Po doni ke Blendi Fevziu, doni ke Blendi Fevziu. Por studentët e kanë refuzuar sërish ftesën për dialog nga ana e kryeministrit Edi Rama. Ata kanë deklaruar se nëse kërkesat e tyre nuk do të plotësohen, atëherë do t'i përshkallëzojnë protestat. Asnjë negociat rreth kërkesave të parashtruara. Është ky qëndrimi i studentëve edhe në ditën e 7 të protestës, duke refuzuar një tjetër ftesë për dialog nga kryeministri Edi Rama. Ne duam vetëm firmosjen e kërkesave tona. Kaq. 10.000 studentë dalin në shesh, kështu që prandaj nuk ka dialog, nuk ka asnjë negociat. Kjo është thjesht një provokim, pa një lëvizje politike. Nuk mjafton një live në Facebook që ne të na miratojnë gjitha kërkesat që janë bërë. Pikat janë shumë të qarta të studentëve çfarë ato kërkojnë, kështu që nuk mundet ndryshe. Studentët kanë paralajmëruar se ora 16 së martës është afati i fundit që Ministria e Arsimit të përgjigjet kërkesave të tyre, ose në të kundërt protesta do të përshkallëzohet edhe më tej. Mendoj që do bëjmë dhe grevurie në qoftë se nuk do pranohet. Qoftë se kryeministri do vazhdojë të bëjë kokë fortin, dim dhe ne të bëjmë kokë fortin. Përjashtohet opsioni i grevës urie si thon nga ju? Jo. Ne kemi vendosur të bojkotojmë të gjithë mësimin dhe deri në fund, derisa të plotësojnë kërkesat tona. Do jetë një protestë më masive, pasi është edhe ditë shkolle, ku do vinë edhe nxënësit e rretheve. Ka përfunduar edhe dita e 7 e protestës së studentëve përpara Ministrisë së Arsimit, ndërkohë që ka njoftuar që nesër në orën 10 pranë këtij institucioni do të mblidhen për të vijuar protestën e tyre. Te protestën e studentëve ka komentuar sot edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin ton Luigi Soreka, i tha se mënyra më e mirë për plotësimin e kërkesave është dialogu. Luigi Soreka, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, ka komentuar protestën e studentëve. Diplomati i lartë ka kërkuar dialog mes qeverisë dhe studentëve për të gjetur një zgjidhje. Ne po ndjekim shumë nga afër protestat e studentëve prej fillimit dhe i kuptojmë shqetësimet e tyre. Besojmë se dialogu mes qeverisë dhe studentëve për kërkesat e këtyre të fundit është mënyra më e mirë për të ecur përpara për gjetur një zgjidhje për shqetësimet e tyre. Nëse raste specifike korrupsioni dalin në dritë, presim që të hetohen në mënyrë të drejtë nga autoritetet e drejtësisë. Soreka tha se zyra e Bashkimit Evropian në Tiranë do të vazhdojë të ndjek nga afër protestën edhe në ditët e ardhshme. Mbrëmjen e sotme ka patur tubime edhe në disa bashki të cilat drejtohen nga ana e Partisë Demokratike, si në Shkodër, në Kavaj dhe në Lezhë. Siç shihet edhe në pamjet e shpërndara nga zyra e shtypit e Selis Blu, qytetarët bllokuan rrugët hyrëse në qytete duke mbajtur rielek të verdh, një lloj si në Francë. Përveç uljes të çmimit të karburantit me 30 lekë për litër, protestuesit kanë kërkuar ndaljen e projektit të zëvendësimit të kasave fiskale, ulje të çmimit të energjisë me 30% dhe rritje të pragut të TVSH-s për biznesin e vogël dhe të mesëm nga 20 milion lekë në vit që është sot në 120 milion lekë. Dhe protestat e mbrëmjes sotme, kryeministri Edi Rama e ka quajtur si të nxitura nga opozita për qëllime politike, por kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka deklaruar se ato janë një revoltë e qytetarëve në raport me keqeverisjen. Tubimet e mbajtura në Shkodër, Kavaj dhe Lezhë, kryeministri Rama i konsideron të nxitura nga Partia Demokratike. Interesant, punonjësit e bashkisë Lezhë protestojnë si fermer, të bashkisë Shkodër si shofer dhe të bashkisë Kavaj si francez. Studentët s'duhet të dialogojnë, por duhen mbajtur peng me çdo kusht që të përdoren si qendër graviteti e revolucionit të Lulit dhe Monikës, jo politik. Por sipas kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ky është një reagim i qytetarëve. Protesta që zhvillohet
për një arsye të drejtë, siç është çmimi i naftës, siç është çmimi i energjisë elektrike, siç është protesta në qendër Tiranës, tregojnë se këto protesta janë shenjë degradimit të qeverisë. Nga protesta e banorëve të Astirit që protestojnë kundër projektit të unazës së madhe, Basha tha se i gjithë projekti është një aferë korruptive. Edi Rama ka marrë drejt për drejt përfitimet e kësaj afere. Përflitet një kapar për të paktën 4 milionë eurosh si fillim, i cili është dorëzuar përmes afrim qendros Edi Ramës. Gjithsesi kjo është një çështje që duhet ta hetojë deri në fund drejtësia. Basha u shpreh se opozita do të mbështesë protestën e çdo qytetari kundër padrejtësive që po u bëhen. Prokuroria e Tiranës e ka regjistruar tashmë procedimin penal për skandalin me tenderin e lotit të parë të unazës së madhe dhe po heton në lidhje me 3 krime, ndërsa hetime nxjerrë në dritë edhe të tjerë emra të cilët dyshohet se janë përfshirë në skandalin e falsifikimit të dokumentave të kompanisë Daniel Haberman. Prokuroria e Tiranës ka regjistruar procedim penal për skandalin e tenderit të lotit të parë të unazës së madhe të Tiranës. Hetimi është duke u kryer për veprat penale të shpërdorimit të detyrës, shkeljen e barazisë në tendera dhe falsifikim dokumentash. Veprimi i parë që po kryen prokuroria është sekwestrimi të gjithë procedurës së tenderimit, të ndjekur nga autoriteti rrugor dhe Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë për këtë rast. Për llogari të këtij procedimi janë dërguar 2 shkresa drejt këtyre institucioneve, ku kërkohet vënia në dispozicion të hetuesve e të gjithë materialit që disponohet për projektin me vlerë 18 milionë euro. Burime nga grupi hetimor thanë për televizionin Klan se nuk përjashtohet marrja në pyetje zyrtarëve, të cilët kanë kaluar në përduart procedurat e tenderimit. Do të verifikohen të gjitha veprimet e Këshillit Teknik Pranar RSH, i cili ka miratuar projektin, dhe më pas ato të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, që kanë pranuar ofertën prej 18 milionë eurosh të kompanisë Dhjetor Albania. Prokuroria do të sekuestrojë edhe materialet që kjo kompani ka dorëzuar në Qendrën Kombëtare të Biznesit. Në të dhënat që Dhjetor Albania ka dorëzuar si bilance për vitin 2015, 2016 dhe 2017, thuhet se ka qarkulluar qindra milion dollar, por dyshohet se edhe këto bilance janë të falsifikuara, pasi kompania rezulton në regjistruar vetëm në qershor të vitit 2018, pak përpara se të fitonte tenderin. E falsifikuar rezulton edhe data e regjistrimit, si dhe një certifikat e sekretarit të shtetit të Delaware në SBA, sipas të cilës kjo kompani nuk ka detyrime fiskale. Hetim për këtë rast ka nisur edhe prokuroria amerikane, ku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ky fakt përbën një krim federal. Dyshimet për falsifikime pritet të përfshin edhe një tjetër kompani, veç Daniel Haberman. Bilancet e falsifikuara të 3 viteve të fundit janë firmosur nga Chris Daniel në cilësinë e shefit të zyrës së financës të kompanisë Daniel Haberman dhe janë certifikuar nga një tjetër firma auditimi me emrin William Vogel & Co. Të dyja këto dokumenta janë vulosur nga noteri publik i njësisë Newcastle të shtetit Delaware, Clay Robertson. Të gjithë këto emra tashmë duhet të verifikohen nëse kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin dhe kanë qenë pjesë e planit të mashtrimit, apo pronari i panjohur i kompanisë offshore ka falsifikuar dhe firmat e tyre. Vetë noterja Xheveire Brahaj ka firmosur dhe vulosur si origjinale dokumentacionin e paraqitur nga 26 vjeçari Avdjul Dobi, përfaqësues ligjor i Dhjetor Albania, të përkthyer nga Shenda Kruja, për të cilën burime nga prokuroria thonë se nuk ka pasur të drejtë të kryejë përkthimin, pasi nuk është në listën e përkthyesve ligjor të Ministrisë së Drejtësisë. Në këtë rast, ligjërisht as noterja nuk duhet ta kishte pranuar përkthimin, dhe për këtë arsye, prokurorët dyshojnë se edhe pas përkthimit fshihen manipulime. Që të fitosh një tender me ligjin e prokurimit publik në Shqipëri, duhet që kompania të ketë minimalisht eksperiencë prej 3 vitesh në treg, dhe po ashtu duhet të vërtetoj se situata financiare e saj nuk është në faliment. Dhe është thelluar akoma edhe më shumë skandali i kompanisë fantazëm Daniel Haberman, e cila u shpall fituese për tenderin e unazës së re, dhe duket se ky skandal po merr për masa edhe më të rënda. Portali Syri.net ka publikuar një dokument zyrtar që tregon se vetëm një muaj më parë operatori i sistemit të transmetimit i ka dhënë kompanisë offshore nga Delaware përmes degës së saj në Tiranë, Dhjetor Albania, një tender me vlerë 12 milion euro. Bëhet fjalë për tenderin e linjës 220 kV Burrel Peshkopi dhe traktin dalës të nën stacionit të Burrelit, një nga tenderat më të mëdhenj të zhvilluar nga OSHE-ja gjatë këtij viti. Sipas dokumenteve të siguruara nga Agjencia e Prokurimeve Publike, tenderi është zhvilluar në nëntor dhe Daniel Haberman Albania e ka fituar atë me 100% të vlerës limit. Fondi limit për ndërtimin e linjës Burrel Peshkopi ishte përcaktuar 1 miliard e 447 milion lekë dhe po me këtë çmim është fituar nga Dhjetor Albania.
Dhe në lotet 2 dhe 3 të Unazës së Madhe vazhdon shembja ndërtimeve pa leje, të cilat do t'i hapin më pas rrugë ndërtimit të projektit. 2 godina të tjera janë shembur me konsensusin e pronarëve të tyre. Ky është momenti kur një prej 2 banesave trekatëshe në zonën e Astirit u hodh poshtë nga Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë e Tiranës. 2 objektet nuk dispononin leje, ndërsa për vite shërbenin për biznes dhe banim, ishin vetë pronarët e tyre ata që bën boshatisjen e banesave për t'i hapur udhë më pas inspektoriatit me shembjen e tyre. To janë 2 objektet më të mëdha të shembura në lotet 2 dhe 3 në Unazën e Madhe, në segmentin nga Pallati me Shigjeta deri tek ura e Lanës. Bashkia e Tiranës ka shprehur edhe një herë vendosmërinë për të shembur çdo objekt që gjendet në gjurmën e Unazës së Madhe, si e vetmja rrugë kjo për t'i hapur udhë zhvillimit të projektit. Deputetja e Partisë Demokratike Rudina Hajdari ka bërë sot komente dhe deklarata të forta ndaj vetë partisë ku ajo bën pjesë. Vajza Azem Hajdari tha se çdo parti e sotme është shumë pak më e mirë se sa regjimi që u rrëzua në 90-ën. Jam gati të dorëzoj mandatin tim dhe t'i bashkohem atyre. Pas këtij premtimi të guximshëm më 8 dhjetor, deputetja e Partisë Demokratike Rudina Hajdari, vajza e liderit të lëvizjes studentore 28 vjet më parë dhe një prej themeluesve të kësaj partie, Azem Hajdarit, ka shpërthyer në kritika të forta ndaj partisë ku bën pjesë. Në një koment të gjatë në rrjetet sociale, ajo e krahason partinë e idealeve të dhjetorit me regjimin që u rrëzua. Partia Demokratike, e cila u themelua në atë kohë, u krijua për të sjellë ndryshime shoqërore të sinqerta. 28 vjet më vonë, çdo parti e sotme është shumë pak më e mirë se ai regjim që u rrëzua. Ata që ishin fituesit e viteve 1990 nuk mund të jenë më fituesit e viteve të ardhshme, pasi koha është në krahun tuaj dhe epokat ndahen këtu. Duke sqaruar idenë e lënies së mandatit të deputetit, Hajdari bën të tjera kritika për Partinë Demokratike, për të cilën thotë se nuk kuptohet nga populli. E kam vështirë të shikoj një të ardhme brenda një partie që po duket sikur nuk po kuptohet nga populli gjithsesi. Një parti nuk shkon kurrë dot në fitore, as me foto me figura të larta politike dhe as me thirrje nacionaliste. Rudina Hajdari është kritike për të gjithë sistemin politik. Flas këtu për dështimin e të gjitha partive, sepse këto janë rrugët që po ndjekin për të shpëtuar veten. Partia e Lëvizjes Socialiste për Integrim e bëri punën e saj dhe i shërbeu Ilir Metës deri në ngritjen dhe ringritjen e tij. Tani kjo organizatë është pa udhëheqje, por me përfaqësim. Ndërkohë Partia Socialiste është në prag të vetvrasjes politike. BE-ja është e lodhur me të dhe Ambasada e Shteteve të Bashkuara nuk i beson më askujt. Pra jemi në një udhkryq të madh. Hajdari thotë se po e shqyrton idenë e krijimit të një bloku të ri parlamentar, por para se të heqë dorë nga mandati i deputetit, do të konsultohet me ata që e kanë mbështetur dhe zgjedhur, dhe se e frymzuar nga protesta e studentëve, për të nuk ka më kthim prapa. Dhe pas komenteve të deputetes Partisë Demokratike Rudina Hajdari ka patur një reagim edhe nga ish-nënkryetari i kësaj force politike, Astrid Patozi. Në një koment online ai thotë se për ata që e kanë pasur seriozisht dhe me gjithë shpirt kur kanë bërtitur prej vitesh Azem, ti e gjallë, ka ardhur dita që dëshira e tyre të plotësohet. Sipas Patozit, tani demokratët kanë vajzën e tij Rudinën që mund ta ndjekin, ndërsa të tjerët, të cilët kanë bërë sikur për 20 vjet me radhë aty kanë lulin, padyshim që opsion është edhe ai, por mendoj se sot ka ardhur dita që secilin Partinë Demokratike të bëjë zgjedhjen e vet të sinqert pa u fshehur pas gishtit, shkruan Patozi, që e sheh këtë si një tjetër fitore të protestës së studentëve. Prokuroria e Katanias ka kërkuar 18 vite burgim për Mojsia Bilen, i akuzuar si kreu i një grupi i cili trafikonte drogë nga Shqipëria drejt Italisë. Sot është dhënë pretenca edhe për pjesëtarët e tjerë të grupit. Prokuroria e Katanias ka lexuar pretencën për të pandeurit e grupit Habilajve. Mes tyre është Mojsi Habilaj, për të cilin gjykatësi Antonio Bonomo kërkoi dënimin më të rënd, plot 18 vite 8 muaj heqëlirie. Mojsi Habilaj konsiderohet si kreu i grupit që trafikonte drogë nga Shqipëria drejt Italisë. Në listën e personave në gjykim janë edhe bashkëpunëtorët e tij shqiptar. Për Meridian Sulejn u kërkuan 12 vite e 4 muaj burg, ndërsa për Fatmir Minajn lirim nga akuza. Nazer Seiti, i konsideruar si financier i grupit, rrezikon 6 vite heqëlirie. Sipas Meridio News, organizata e cila në Shqipëri kishte edhe mbrojtjen e disa segmenteve të policisë, kryente trafikun e drogës kryesisht në rrugë detare. Droga ushitej klaneve mafioze të provincës së Katanias, Sirakuzës dhe Raguzës.
Hetimeve italiane të kryera nga Guardia di Finanza për këtë grup u bashkua edhe një dosje e prokurorisë së krimeve të rënda nga Tirana. Në Itali gjatë muajve të fundit ishin edhe hetuesit shqiptar, që morën në pyetje Mojsi Habilajn për lidhjet e tij me ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, por përmbajtja e proces-verbalit nuk është bërë publike. Pak javë më parë, gjykata e Katanias pushoi çështjen ndaj Tahirit, vendim të cilin ish-ministri ja dorëzoi prokurorisë shqiptare. Sindikata e policisë është kundër propozimit që është bërë nga ana e ministrit të Brendshëm për futjen e ushtarakëve në radhët e policisë. Sipas sindikatës, nisma e Leshajt është në shkelje të ligjit të gradave dhe mund ta dëmtojë hierarkinë e krijuar në polici. Propozimi i ministrit Sander Leshaj për të përfshirë edhe ushtarak në radhët e policisë shihet me skepticizëm nga përfaqësues të sindikatës së policisë. Ata thonë se kjo nismë mund të dëmtojë hierarkinë që është krijuar për vite me radhë në policinë e shtetit. Ktu do ketë një prurje ose një dyndje të shumë ushtarakëve që do jenë në vendet, do synojnë në vendet drejtuese të policisë shtetit. Duke filluar që nga drejtori i përgjithshëm, po e njëjta gjë do ndodh pastaj edhe në strukturat e tjera të policisë shtetit. Një tjetër shkelje për fishtën është edhe ekuivalentimi i gradave mes ushtarakëve dhe punonjësve të policisë. Është e treta herë që ndërmerren nisma për ndryshimin e këtij ligji. Ne kemi ligjin fuqi akoma, kemi akte nënligjore të padala për zbatimin e ligjit që janë fuqi, ne vazhdojmë akoma me kërkesa për të ndryshuar ligjin e policisë shtetit. Pranimi i ushtarakëve në policinë e shtetit është një hap mrapa, nëse do miratohet ky nën, krijohet një klim tjetër ku do drejtojnë, do jemi një polici ushtarako policore dhe një polici kupton që do i shërbej komunitetit. Sindikata pritet i drejtohet Parlamentit, Komisionit të Sigurisë, por edhe Ministrit të Brendshëm që mos miratohet ky ligj. Presidenti francez Emmanuel Macron sonte në orën 20 pra pas pak minutash pritet që shpall propozimet e tij ndaj Lajmeve në mënyrë që ata të ndalojnë protestat. Presidenti francez Emmanuel Macron do të bëjë sot një përpjekje personale për të bindur jelekët e verdh të ndalin dhunën pas 4 fundjavave protesta në të gjithë vendin. Shefi Elizes do të dalë në një konferencë për shtyp në darkë për të njoftuar, siç shkruajnë mediat franceze, lëshimet që do të bëhen protestuesve. Macron pritet të shprehë rritjen e kufirit të pagës minimale, për shpejtimin e procedurave për heqjen e taksës për banesën, si dhe rishikimin e moshës së daljes në pension. Këto janë edhe disa prej kërkesave bazë të protestuesve, të cilët akuzojnë qeverinë se u ka bërë të papërballueshme koston e jetesës me reformat ekonomike. Javën e kaluar qeveria franceze u tërhoq nga rritja e tatimit për karburantin, por jelekverdhët nuk i ndalen protestat e dhunshme. Dëmi ekonomik sipas ministrit të Brendshëm Bruno Le Maire është katastrofik dhe do të ketë ndikim negativ afatgjatë në buxhet dhe turizëm. Të famshëm dhe të superpaguar, por yjet e muzikës botërore nuk i refuzojnë ftesat që të këndojnë për festa familjare. Duke ju përshtatur kulturës vendase me një fustan tipik festiv i kuqe të verdh, zbukuruar me bizhu tradicionale, Beyoncé ka performuar në dasmën më ekstravagante dhe më të kushtueshme të Indis. Isha Ambani, vajza e një prej personave më të pasur të Indis, dhe Anand Piramal, djali një tjetër miliarder indian, do të martohen të mërkurën, por festa ka nisur prej ditësh me pjesëmarrjen edhe të personaliteteve si Hillary Clinton. Nuk ka informacione sa është paguar këngëtarja për performancën, por adhuruesit e saj shprehen të pakënaqur pasi do donin ta kishin parë yllin e muzikës pop performonte në një koncert në Indi dhe jo në një dasëm. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ, bashkë mirëpafshim.